Përshëndetje të nderuar shikues. Këtë ditë po shënohet java e komunitetit egjiptian në Kosovë. Vazhdimisht në ditë të tilla si kur ngritet ndërgjegja e ndalemi flasim për të drejtat e komuniteteve pakicë. Flasim se si jemi të gatshëm të mbështesim integrimin e tyre në shoqëri, por çfarë në të vërtet ndodh në 360 ditë të tjera. Në studio për këtë temë flasim me deputetin Veton Berisha. Mirë se erdhët. Mirë se gjetët, faleminderit për ftesën. Megjithëse këtë ditë keni pasur mjaft angazhime, gjetët kohën të vini në studio të bisedojmë pak për këtë temë. Besoj që as ju vetë nuk jeni i kënaqur në realitet me faktin se vetëm gjatë një jave keni vëmendjen e duhur, dëgjohet zëri i komunitetit tuaj. A mjafton kjo? Ne sot jemi në ditën e 6 edhe të fundit të aktivitetet të javës egjiptiane. Qytetërisht ne janë çuditë dhe njerëz pse po e mbajmë 6 ditë. Qëllimi kryesor është që ne të paktën shfrytëzojmë ditën nacionale të komunitetit egjiptian dhe brenda këtyre 6 ditëve të sensibilizojmë dhe të mundohemi që sadopak pak institucionet, shoqërinë, personalitetet caktuar të tërheqin vëmendjen e tyre për ekzistencën e komunitetit egjiptian, në kuptimin e asaj që secili ka përgjegjësi në shoqëni që ta pozicionoj komunitetin egjiptian në një pozitë më të mirë. Dhe ne sigurisht që nuk kënaqemi, nuk jemi të kënaqur me 365 ditë të vitit, për faktin se pas mbylljes këtij aktiviteti vazhdon ballafaqimi jonë me problemet e vazhdueshme që ndodhin në komunitet, kryesisht që kanë bëjnë me mbijetesën, me jetën cilësore, me trajtimin e tyre të barabartë në shoqëni, me rastet të caktuara diskriminimit dhe çështjet e tjera të cilat vërtet nuk ndodh shumë shpesh që nuk na bën me uni mirë. Ndalim pak te kjo java organizimeve, çfarë keni organizuar konkretisht? Çka po bëni gjatë kësaj jave? Java ka qenë me plot aktivitete, domethënë në vende të ndryshme të Kosovës kemi pas aktivitete qendrore dhe lokale. Në qendër jemi mundu që me pas aktivitetet cilat e kanë tërhiq institucionet, sidomos qeverinë dhe ministrat e linjave me cilët ne kemi diskutuar. Ka pas fillimisht e kemi hapur me një tryezë shkencore ku prezant ka qenë profesor Luan Dino nga Shqipëria, i cili paraqiti një ekspoze dhe prezantoi të gjeturat e tij dhe të mbledhurat e tij faktike dhe historike për ekzistencën e komunitetit egjiptian në Ballkan. Po ashtu në të njëjtën ditë kemi realizuar një protestë, e cila ka qenë protestë patësore në qendër të qytetit, në qendër të Prishtinës dhe jemi mundu që sadopak me çështjet që ne mendojmë që akoma jemi të neglizhuar, i kemi paraqit në protestën tonë, ku ju falenderoj shumë mediat e cilat e kanë pasqyruar mjaft mirë këtë protestë dhe mendoj që protesta ka pas një efekt jashtëzakonisht madh, për shkak që ne hapur, edhe pse jemi në qeverisje, domethënë i themi hapur gjanat për realitetin në Kosovë. Me këtë mënyrë po mundoheni të dëshmoni se ju ekzistoni këtu dhe duhet që patjetër trajtoheni njësoj si të gjithë të tjerë. Në të njëjtën ku përpos ekzistencës kemi nevojë që të trajtohemi dinjitetshëm. Kur them dinjitetshëm është në kuptimin e asaj që ndaj neve shteti ka obligime. Nuk e kemi thënë disa herë, nuk jemi të interesuar me çan barra shtetit. Domethënë jemi të interesuar që me pas një pozitë më të mirë në shoqëni, jemi të interesuar me pas punësuar. Faktin e ekzistencës pak e shkuptimin në kuptimin që vazhdimisht flitet për pakicat, po ta zëm vjen në shprehje gjithmonë komuniteti serb si pakicë, ndërsa zëri juaj nuk është se dëgjohet mjaftueshëm përveç këtyre rasteve. Pikërisht këtu dhe deshta me dalë, domethënë ne kemi në Kosovë përdoren 2 apo më tepër standarde për komunitetet, edhe pse në kushtetutë dhe në ligje trajtohemi si komunitete pakicë, ndërsa trajtimi i institucioneve ndaj komuniteteve është i ndryshëm. Në këtë rast janë të privilegjuar komuniteti serb, ku ata në secilin institucion janë të përfaqësuar në nivel qendror dhe lokal. Kanë shumë subvencione, kanë shumë shtete institucionale, ndan fonde të veçanta për integrimin e komunitetit serb, ku sot flasim edhe pas 20 viteve për integrim të komunitetit serb, e unë mendoj që nuk ka më arsye të flitet për integrim, derisa kemi plot raste kur komunitetit serb ju kanë ndërtuar shtëpi, dhe ato shtëpi janë prej ndërtimit të boshatisura dhe nuk ekzistojnë. Ndërsa ne ballafaqohemi me situatën ku kërkojmë shtëpi dhe shteti heziton të na ndërtojë. E kemi një projekt si vjet që do të filloj për 37 shtëpi për komunitetin egjiptian, që ka filluar diçka, por mendojmë që është Kush po e mbështet atë projekt? Është institucioni, domthonë qeveria do ta menaxhojë Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, por kjo ka qenë një prej angazhimeve dhe prej këmbguljes tonë në kohën e miratimit buxhetit dhe kemi parapasi linjë buxhetor. Ndërsa po ashtu trajtohemi jo barabartë edhe në raport me komunitetet tjera, edhe turqë, edhe me bosnjak, edhe me të tjerë, domthonë komuniteti egjiptian është në rangun aty në komuniteteve që
vërtet institucionet nuk e kanë vëmendjen e dur dhe trajtohen si komunitetet që nuk janë të zëshëm, janë të dëgjueshëm, nuk reagojnë në momente të caktuara edhe kur ju shkelen drejtat e tyre, mbulojnë raste kur ato duhet raportuar. Ka gjëra shumë të ndryshme që vërtet kanë ndodhur në kalume, po dash Zoti nga tash na do të jemi të vetëdijshëm. Politikisht jeni mjaftueshëm të përfaqësuar, do të thënë juridikisht me letra kushtetuta thotë që keni drejta të barabarta, në realitet integrimi i shoqërisë ngjesh shumë. E dim këtë pa e thënë ju fare. Mund të thuhet që fakti që përfaqësoheni politikisht është mjaftueshëm për komunitetin e juaj. Komuniteti juaj e ka ta zëm zotin Veton Berisha në parlament dhe mjafton që ai të loboj dhe të bëj për komunitetin, për drejtat e komunitetit ti. Çka duhet bëj pjesa tjetër e shoqërisë? Praktika ka dëshmuar që rezervimi ose garantimi i nivelit garantuar në Kuvendin e Kosovës nuk është në qendër në institucionet të nivelit qendror, nuk është mjaftueshëm. Edhe nuk është privilegj për neve nëse neve na u ka ndarë një pozitë për cilën ne garojmë po ashtu. Megjithatë, unë mendoj që duhet fillohet prej baze, domethënë prej nivelit komunal, nivelit lokal, ne nuk kemi vende të garantuara në nivelin komunal dhe është shumë problem prej një pozite të një deputeti, ashtu që jamon, të bëjnë ndryshimet që janë të nevojshme për komunitetin. Shumë shpesh, domethënë ne nuk dëgjohemi fare, sepse trajtohemi që jeni në qendër, ju jeni për me bë ligje dhe nuk jeni persona që duhet me ndërhyjë në vendimet e komunave, politikat komunale. Dhe kjo nuk e kemi një lidhje, shteti nuk e ka kriju nëse ka desht me pas përfaqësim të komuniteteve, me vende të garantuara do duhet ta kishte një lidhje shumë të mirë në nivelin komunal. Komunitetit serb që në komuna ka shumicë në komunat ku atë përqendruar. Po ashtu ata kanë shumicën e nënkryetarëve të komunave, domethënë ku janë vetë, i kanë nënkryetarët e komunave. Në shumicën e komunave drejtojnë zyret e komuniteteve që janë komunale për komunitete, ndoja buxhet për ato vendbanime dhe thjesht është orientimi dhe vëmendja është shumë e madhe te komuniteti serb. Unë jam shumë i vetëdijshëm për raportin tonë mes Kosovës dhe Serbisë, por nuk ka më arsye që qytetarët e Republikës Kosovës trajtohen me standarde 2 fishta apo shumë fishta. Domethënë, raporti me Serbinë është ai tilli që duhet të jetë, por raporti me komunitetet, me qytetarët që kanë lindë dhe jetojnë në Kosovë, unë mendoj që duhet jetë i barabartë dhe në përputhje me interesat e caktuara të komuniteteve. Përveç se politikisht në komuna që nuk jeni të përfaqësuar në administratë komunale, ka persona të komunitetit tuaj që janë të punësuar? Në pak komuna, domethënë mund të theksojmë në 3 ose 4 komuna që janë të punësuar, që duke bëni krahasim prej 38 komunave sa ekzistojnë, me qenë vetëm 4 ose 5 persona të punësuar në nivel lokal është e pa mjaftueshme. Edhe për faktin që ekzistojnë në secilën komunë, ekzistojnë zyre komunale të komuniteteve, që ju kanë dedikuar komunitetet dhe në ato zyre nuk plotësojnë kushtet për me qenë pjesë asoj zyre dhe në shumicën e rasteve ka poshtë shqiptar, ka serb, për shembull me një komunë caktuar ka pas deri 9 serb pas një komunitet. Dhe mendoj që shteti, unë jam vetë në institucion, domthonë 5 vitet e fundit, dhe di ballafaqimin edhe di që në çfarë mendje vepron shteti. Unë mendoj që shteti duhet tulet edhe të mendon saktë dhe të bëjë një plan saktë për çështjet që neve na preokupojnë. Thjesht bëhen veprime ad hoc sot për nesër dhe nuk ka një plan më fatgjatë në mënyrë që neve si shoqëri me na vendosmë atë integrum. Me që shpeshherë politika ka nevojë për votat e juaja dhe ne kemi vërejtur që ju nuk është se bllokoni projekt ligje ose nuk është se bllokoni procese të caktuara qeveritare. E thatë edhe vetë që jeni shumë konstruktiv. A e kushtozoni ndonjëherë votën e juaj me obligime për shtetin në të mirë të komunitetit tuaj? Po, nuk është për mendimin tim në kuptimin që ta përdorni autoritetin tuaj politik. Unë mendoj që shteti duhet të ketë sistem funksionimit, sistem të ketë ligje funksionale, të implementoj ligjet dhe të mos detyrohet asnjë deputet në këtë rast as unë që të kushtojë shtetin, sepse unë tek e fundit votoj secilin ligj që vjen në Kosovë që është në interes të qytetarëve. Praktika po ndodh në Kosovë kur po kushtohen. Unë ka 2 ose 3 raste kur kam kushtuar, jam në mirë me kushtimin tim. Ka qenë konkursi për policinë e Kosovës, komunitetin egjiptian e ka përjashtuar nga konkursi, nuk e ka parapo fare në konkursin e caktuar. Ka qenë tentimi për me përjashtu prej projektit shtëpiave, domethënë po ashtu e kanë kushtuar institucionet, kanë parapo pozitat që janë bën, domethënë kur i kemi ardhur tek marrëveshja, normalisht që unë i kam pas kushtet e mia në marrëveshje dhe jam duke munduar që vazhdimisht me përdor këtë mundësi e cila vërtet na çet në një pozicion më të mirë.
në të kalumen, kemi qenë, mendoj që vetë ne nuk kemi qenë shumë të përgjithshëm edhe me konë këmbgulës në drejtat tona. Ndoshta kemi pas arsye, po jo në masën e tillë që me hesht para çfarë të padrejtësive që ka ndodhur në Kosovë. Domethënë po flas për 20 vitet e kaluara. Për shkak në secilin rast ne nuk kemi këmbgul që kanë këmbgulët e tjerë, dhe kjo është arsyeja pse të tjerët e kanë një pozitë më të mirë se neve. Dhe ne do duheshim që atëherë neve na mungon po ashtu një shoqëni civile e cila duhet të jetë aktive. Shoqëni civile e cila e monitoron organizata jo qeveritare që merren me komunitet, çështjet e komunitetit juaj. Individ dhe secila organizatë jo qeveritare që krijohet me një mision të caktuar për të marrë fonde në një mision të caktuar, e mbyll projektin dhe asnjëherë nuk qëndron mbrapa asaj se çfarë bëhet me institucionet. Ose krijohen rivalitetet të pakuptimta, në kuptimin asaj që asnjëherë nuk mund të jemi bashkë. Se nuk krijohen, nuk keni mjaftueshëm, si themi, struktura të profesionalizuara, kapacitete njerëzore, apo nuk gjejnë mbështetje nga fondi? Neve po e themi çdo herë, në secilin rast ku kemi marrë përgjegjësi jemi dëshmuesi shumë të suksesshëm. Edhe kudo që jemi kanë qoftë mjek, qoftë inxhinier, qoftë jurist, kemi 300 deri në 400 persona që kanë diplomu, janë me fakultete. Ka personalitetet që kanë zanate që janë shumë në interes shtetit. Kemi shumë personalitetet që kanë mundësi me kontribu tepër më mirë. Po e kemi një shembull konkret, kemi një mjek, kirurg vaskular, i cili nuk ka gjetë punë në Kosovë, është doktor Abdullah Çafani, i cilën me kënaqësi e përmendë sepse është rasti i cili është në gjykatë, ka padit Ministrinë e Shëndetësisë për mos mundësinë dhënies të tij për të punuar këtu, dhe i nderumi sot ka gjetë kohë dhe ka gjetë mundësi të punësohet në Dubai. Dhe ai shërben në Dubai, një personalitet i komunitetit tonë. Nuk është punësuar pikërisht për shkakun e etnisë tij. Ai është bërë diskriminim ai ka një padije e cila është në gjykatë. Padije e cila është publike, e ka të deponuar, ka proceduar, ka 10 vite që është shtyr kjo padijë. Ka padit shtetin e Kosovës. E ka padit Ministrinë e Shëndetësisë dhe institucionet e caktuara që kanë pas përgjegjësi në pozicionim në rastin e tij. Dhe çuditërisht tani rasti pas 10 vite kthehet në rigjykim. Domethënë ja humb edhe vite tjera në mënyrë që me marr verdiktin e tij. Dhe sigurisht ky rast është më tepër me sensibilizu institucionet që komunitetit tonë, personat e caktuar që janë të aftë, të zot, më dhon përgjegjësi, jemi të interesuar që me na dhon mundësinë. Domethënë rasti ne e presim atë rast, e presim që me qenë rast model, në mënyrë që me kuptu që vërtet këtu ndodhin edhe gjëra që nuk janë dëshirueshme për neve. Dhe personin fjalë nuk e ka, sepse ka gjendjen e mirë ekonomike, shqyr zotit, i njëjti don me dëshmu që në Kosovë duhet me ndryshu situata. Dhe fondin cilën ai mund ta merr si dam problem, e ka planin e tij për me bën një fond. Si të qoftë rëndësishme drejtësi, ai po kërkon drejtësi, sepse është bërë diskriminim. Po thoni që keni kuadro mjaftueshëm të shkolluar, apo raportet hulumtuese zakonisht përmendin arsimin si dobësinë më të madhe ku ngecin komunitetet. Jeni ju të kënaqur sa është shkollu komuniteti juaj? Po trajtohen mirë në shkolla? Si shkojnë ata në shkollat, në komunën e Gjakovës? Kanë klasat veçanta apo shkojnë në klasat të përzjera? Komuniteti egjiptian tradicionalisht ka shku në shkolla shqipe, domethënë në klasat të përzjera. Ju edheni kemi pas rast pikërisht në komunën e Gjakovës kur kanë tentuar me bënë një klasë të veçantë për komunitetin egjiptian. Arsyet janë kanë shumë banale dhe pastaj ka pas një padi dhe ajo ka marrë zgjidhje, domethënë edhe është kuptuar që është segregacion, kuptimin e plot fjalës çka është tentuar me bë. Komuniteti egjiptian dallon prej dy komuniteteve të tjera Rom dhe Ashkali, për shkak në statistika gjitha ulëmtimet që bëhen të përzjera dhe nuk janë veçanta për komunitetin egjiptian. E them me përgjegjësi plot që komuniteti egjiptian në sferën e arsimit është më mirë, është duke u përmirësu, jemi duke kontribu në secilin rast, sepse kemi një zënës ministër në Ministritë të Arsimit, i cili merret çdo ditë me rastet të braktisjes, rastet mbështetjes të nxënësve dhe studentëve, dhe mendoj që komuniteti egjiptian e ka vedijen më të mirë dhe din që është shumë e rëndësishme për komunitetin tonë që njerëz të shkollohen. Dhe çelësi i suksesit tonë është që nëse në një familje, të paktën një familje të komunitetit tonë, e kemi të paktën një person me shkollë të mesme. Dhe unë nga këtu bëj thirrje secilin familjar prind të bëjë të pamundurin që fëmijën e tyre ta çojnë në shkollë dhe të kërkojnë mbështetje qoftë nga neve, qoftë nga institucionet që pengesat cilat i krijohen gjatë rrugës për të shkuar në shkollë,
gjatë për shkak kushteve ekonomike, ne jemi ata që duhet me u marrë me këtë punë dhe me u zgjidh Pak më parë përmendet faktin që nuk keni qasjet mjaftueshme në fonde. E dim që një pjesë e madhe e komunitetit tuaj më parë janë marrë më tepër me tregti, me shitblerje, ka mundësi që ata të mbështeten në biznese fillestare? Kanë aplikuar në këto fondet qeveritare për start-upa? Si e kanë gjetë trajtimin në këto raste? Në shumicën e raste, si që deni edhe po e dëshmojmë, ne nuk jemi shumë në administratë publike që jemi të punësum. A duhet pa tjetër ta keni dikën aty që të gjeni mbështetje? Jo, e thash në kuptimin tjetër. Domethënë, shumica familjeve mbjetojnë prej aktiviteteve qoftë tregtisë, qoftë zanateve, qoftë çdo gjë që bëhet jashtë bujqësisë, e kemi komunitetin që merret shumë me bujqësi. Dhe po ashtu kemi statistikat, unë gjithmonë po ju referohem statistika. Nëse merrni statistikat në ministri që ndajnë subvencione, minimalisht ka familje të komunitetit egjiptian që përfitojnë prej këtyre. Ministrisë bujqësisë. Ministrisë bujqësisë, Ministrisë të Inovacionit, Ministrisë Zhvillimit Rajonal, secila ministri tregtisë industrisë. Shumë ministri ndajnë subvencione, ndajnë grante dhe nuk ka një plan konkret për komunitetin sepse konkursi është i barabartë. Domethënë hapet në publik. Por normalisht që komuniteti egjiptian ka problem me kandidu barabartë me të tjerë, sepse të tjerë, bizneset e fuqishme, e kanë një përvojë, e kanë një bazë, e kanë një mundësi dhe nuk ka një politikë që me pru kategoritë e tilla, me i pru në një nivel të barabartë të konkursit në mënyrë që ato me qenë barabarta. Dhe statistikat tregojnë që na kemi shumë pak përfitues të subvencione. Për fund, janë mbushur 20 vjet nga çlirimi, e keni besuar që 20 vjet pas komuniteti juaj do ta ketë sërish gjendjen e tillë me diskriminim të vërejtshëm apo të theksuar, varësisht si e quani ju? Unë kam obligim të qenë korrekt dhe real për, domethënë Kosova prap trajtohet në rajon, trajtohet si shteti që i trajton më së miri komunitetit, por nuk është mjaftueshëm. Domethënë, nuk kisha besu, thjesht nuk po besojmë për çdo gjë që po ndodh në Kosovë, megjithatë jo për komunitetin egjiptian, për shkak që ka qenë lojal në secilin proces, domethënë të Kosovës, edhe në numër nuk kemi shumë atë sa mundën u bë barë shtetit. Me një politikë shumë thjeshtë edhe me një vullnat politik, mendoj që komuniteti egjiptian do ta kishte një pozitë më të mirë. Kur flas për pozitën, flas se ne do të ishim më të punësuar, do të kishim një jetën më cilësore, domethënë do të kishim mundësi më të barabarta në çësjen e institucionet publike. Domethënë është një çësje ju atë që neve dëshirojmë. Ju kërkoni vetëm t'ju jepet mundësia të garoni me gjithë njësoj, vetëm diskriminimin. Na japën mundësi në Kosovë, nuk jemi të interesuar për lëmosh, nuk jemi të interesuar me na dhanë, me na trajtu vetëm duke na dhanë. Si raste sociale. Jemi të interesuar me na dhanë mundësi dhe ne mi shërbyer secilit qytetar në Kosovë. Dhe ky është mesazhi i krejt asaj që ka ndodhur brenda kësaj jave dhe mendoj që uroj dhe lutem shumë që në vitin e ardhshëm do të numërojmë suksese, do të numërojmë dhana të cilat vërtet kanë me na bë me uni mirë, edhe do të kemi një pozitë më të mirë në Kosovë. Suksese me projektet e juaja. Shumë faleminderit. Faleminderit për intervistën. Të nderuar shikues, kjo ishte intervista për sot. Ju faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.